Selim, fituesja e Big Brother, ka zgjedhur të marrë një pauzë të shkurtër pas përfundimit të rrugëtimit të saj në spektakël, duke udhëtuar jashtë Shqipërisë për disa ditë relaksi dhe qetësie. Në këtë udhëtim, ajo është shoqëruar nga babai i saj, me të cilin ka kaluar kohë të vyer pas një periudhe të gjatë mungesë fizike gjatë qëndrimit të saj në shtëpinë e famshme. Gjatë gjithë sezonit të spektaklit, mungesa e tij në studio dhe komunikimi i kufizuar kanë ngjallur shpesh diskutime në rrjetet sociale, madje edhe aludime për jetën e tij private. Këto zëra u shtuan edhe më shumë pas finales së spektaklit, ku ai u shfaq në mënyrë virtuale përmes një hologrami, duke nxitur më tej kuriozitetin e publikut. Megjithatë, postimet e fundit të Selin kanë sqaruar në mënyrë të natyrshme situatën, duke treguar se babai i saj është pranë saj dhe se ata po shijojnë së bashku disa ditë pushimi. Në disa fotografi të publikuara në Instagram, shihet dyshja duke shëtitur në një qytet europian, si dhe momente të qeta në udhëtim me tren. Sholina dhe babi Toni: këto 2 ditë shijuam një pushim të shkurtër, por shumë të nevojshëm. Faleminderit për çdo mesazh që më keni dërguar. I shijuam shumë këto ditë bashk dhe ju kemi lehtësuar të gjithëve. Ju dua shumë, ka shkruar ajo krahas imazeve.